Admir Dervishi ish gardisti i cili qelloi për vdekje bashkëshorten e tij, u dënua me burgim të përjetshëm. Gjykata e krimeve të rënda mbylli në kohë rekord brenda 3 seancave gjyqi ti. ndaj tij. Ngjarja e rënd ndodhi në 6 prill kur Dervishi qelloi 3 herë me pistolet drejt bashkëshortës së tij, Ilda Dervishi. Gardisti u prangos pa kohë pas ngjarjes, ndërsa tha se shka kishte bërë xhelozia dhe kushtet ekonomike me të cilat përballeshin. Vendimi maksimal i gjykatës u dha edhe për shkak të rrethanave rënduese mbi Dervishin, i cili qelloi bashkëshortën në sy të fëmijëve.